Kafka ein Corner im Garten. Jeti trifft! Der Scherer sagt... Edhe tre yje Kosovarë shën drejton në këtë vit. Arlinda Jeti, 20 vjeçari që luan me FC Basel, pati një vit të suksesshëm në Ligën Zvicrane, po ashtu edhe në Champions League. Nuk ishte rastësi talenti për futbolin. Motivimin e morri nga Jati që dikur ishte portier në klubin futbolistik Llapi. Unë vetë kam qenë një sportist, për fat keq s'kam mujtë me rritë cilin. Për Arlindin e kemi vrejt që ka një talent. Gjeja se ka pas, tetet kam pas energji jashtë zakonisht madhe. Që edhe gruja aq fort u lodhke, aq fort u lodhke me ta, edhe thash u energji këta për me lodhë, dhe të mishti në sport. Edhe kemi startu me Arlindin, edhe kanë vrejt edhe disa trenera që ka talent mirë. Pas një kohë kanë orën edhe Binjokët, Adonisi dhe Albioni. Jam shumë i knaqë. Bili 2013 ka qenë një sukses jashtëzakonisht i madhë për ne, jo vetëm për djemë, po dhe për ne familjarë, e mas shumë të Arlindi, për shumë që ka posë disa loj kampionale dhe Champions League. Shumë sfida deri të suksesi, por edhe ndjenja pa harruar për të, kur dëgjonte himnin në Champions League. Qendërmbrojtësi i FC Basel shkëlqej në vitin 2013, kështu po e pret që të vazhdojnë edhe dy vëllezërit e tij Binjak. Talentin e tyre e treguan gjithkund në Europë. Ofertat për ta janë të shumta, sepse talenti i tyre për futbollin është i madh. Kena fillu njërë me këtë familjen, se edhe baba e unë ishë e konë për tjerë. Edhe tani shkoj shumë me shpesh me lu, këtë veç familja jonë me lu në fush, edhe shutoj shumë këtë në gollë. Tani e ka njësë me 8 vjetë, jëmë hinë Basel. Basel e konë gjithë të sukses shumë, se edhe me si fëmi me u 8, u 9 në Basel, i në konë gjdo kampion në venën e parë. Edhe tash s'ka ndryshu shumë edhe në ekipë të parë. Përveç meje, i kam edhe dy vllaznim, matri. Luin edhe këta sion për Bazelin. Edhe ardhrujma. Bravo, mirë! Edhe shpresoj që këta dy kam në ardhe rrugën si tame. Tripletën e futbolistëve me të njëjtin mbiemër e përmbushëm vëllezërit Binjak Albiani dhe 16 vjeçar për futboll në Kosovës është i madh. Ata mundohen që të jenë të informuar rreth futbollit këtu. Me disa kanë kontakte, kurse disa i shikojnë përmes internetit. E këqyrëm shpesh ligën YouTube të me babin që vetë ka në gëllëmën në Kosovë. Ma shumë t'in men kam e të mu Fadil Vokri Silmus, se vetë jam Silmus. S'ku mujtë në kohë tina me për cilë, përveç që shtash në YouTube, në internet e për cilë shumë. I kam raportat mira me për tjerën e Prishtinës, me Prishtinën Shqica, virët këmë kalu bashkë edhe me Depati i Kumësurin. Yjet e futbolit kosovar që luaj në ligat më të forta të Europës gjithmon kanë dëshmuar dashurin për vendin, pa marë parasysh në Basel apo Bayern ose Barcelon, vëllezërit Ajeti festat i presin gjithmon në Kosovë. Çdo vit bëj pushime në Kosovë, edhe këtë vitri do të pres së bashku me familje këtu në Kosovë.